Nëse refuzohet gjykata speciale, kjo do të jetë shumë keq për Kosovën, sepse në atë rast Kosova do të ketë një gjykatë të Kombeve të Bashkuara. Vlerësim të tillë dha sot ambasadori holandez në Kosovë Robert Bosch gjatë një ligjërate para studentëve të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. Natyrisht ju keni nevojë për gjykatën speciale. Të refuzohet gjykata do të jetë shumë keq për vendin sepse pastaj do të shkojë në gjykatën e Kombeve të Bashkuara dhe do të keni atë gjykatë. Të paktën do të keni një gjykatë që nuk është gjykatë e Kombeve të Bashkuara, pasi që aty ka vende që nuk janë mishë të mirë me ju dhe kanë influencë të madhe. Ai tha se pritet që kjo gjykatë të jetë në Holandë, sado që ende nuk ka vendim përfundimtar për lokacionin e saj. Gjykata do të vijë në Holandë nëse parlamenti ynë bajtohet me të, por parlamenti ynë ende nuk di asgjë për shkak se nuk janë të informuar ende zyrtarisht. Sipas tij, po pritet që të përfundoj ky proces së pari në parlamentin e Kosovës e pastaj çështja të shkojë në parlamentin e Holandës. Duke folur për bojkotin e listës serbe ndaj institucioneve të Kosovës, Bosch tha se ata duhet të përfaqësohen në institucione. Ai foli edhe për largimin ilegal të kosovarëve jashtë vendit. Sipas Bosch, për të jetuar mirë në vende si Holanda, Gjermania, Suedia dhe të tjera, duhet të shkosh atje me rregulla që i ka përcaktuar ai shtet e jo duke hyrë ilegalisht. Në vendet tonë, ajo që mundohemi të bëjmë është që kur niseni për në vendin tonë, të paktën të vini me rregullat e vendit tonë. Ai foli edhe për gjendjen ekonomike të Kosovës, duke i dhënë theks fakti që Kosova importon shumë. Sipas tij, ka shumë më tepër kapacitete sesa që po përdoren. You import too much. Ju importoni shumë dhe në shumicën e rasteve nuk është e nevojshme sepse mund të prodhoni vetë. Për shembull, 90% e qumshit importohet. Mund të thuani se është më lirë të importohet, atëherë pse është më shtrejt këtu ku rrogat janë të vogla? Why? Prandaj ai tha se në Kosovë duhet të punohet më shumë, ndërsa tha se Holanda po i ndihmon Kosovës që të ketë një zhvillim ekonomik më të mirë.